kjo diferenca me 200 votues që është tani? Janë votues të importuar në bashki. Pra njerëz të cilët nuk i lidh asgjë me këtë bashki, për shembull Dritan Shako Hoxha, një komentator futbolli lindur e rritur në Tiranë gjithjet në vetë, ka ardhur ka votuar në bashkinë e Imarës sepse ka thellë Dirama. Pra, mora një rast, po janë 311 emrat e shtuar në listë rishtas, pra të shtuar nga lista e 2021-shit nga lista e 2023-shit me listën aktuale. E kuptoj. Kanë shkuar të votojnë të njëjtët njerëz në vitin e kaluar, me diferencën që kanë shkuar të votojnë edhe personat të cilët votën nga kishin detyrim Edi Ramës i kisha sjellë si votues pa pasur asnjë lidhje në bashkinë e Imarës.